Në kishën ortodokse, apostull Pavlishën asti në Durrës është kremtuar e diela e të paralizuarit. Krishti unë gjallë është mënyra që besimtarët ortodoks vazhdojnë të përshëndesin njëri tjetrin, dhe përgjigja është vërtet unë gjallë. Këtë të diel të tretë pas Pashkës, kujtohet mrekullia e shërimit të një të paralizuarin nga Zoti Krisht. Ngjarja e Krishtit takohet me sëmundjen dhe vuajtjen e njeriut. Ungjelli sotëm flet për një person që ishte 38 vjet i paralizuar, por me keqja ishte se nuk gjente një person për ta ndihmuar. Për 38 vjet priste, shpresonte dhe kërkonte shpëtim. Takimi me Krishtin i dha mundësinë të shërohet, por dhe të gjejë një mik edhe të përjetoj gëzimin në jetën e tij. Më parë vuante nga vetmia e thellë 38 vjeçare, ndërsa tani gjeti mikun e tij të përjetshëm. Zoti Jezu Krisht nuk i mban për vete dhuratat, fuqinë dhe mundësinë për mbrekulli dhe shoqëri, por i transporton ato tek njerëzit që besojnë tek ai. Kisha ortodokse paraqet dëshmonë se të gjitha zbulesat e Perëndis është një dhe e pandërprer. Si e till, ajo është unifikuese e historisë njerëzore. Zbulimi i Zotit nuk mund të kufizohet nga nevojat, pengesat apo egoizmat e botës. Zbulesa e Perëndis është që në qendër ka ngjalljen e Krishtit, është zbulesë për të thirrur njerëzit në shpëtimin real dhe të vërtet. Kjo e diel ofron shpresë, shpresë që Zoti të vizitoj shpirtrat e besimtarve dhe për t'i dhënë atyre dritën, gëzimin dhe paqen që puron nga Zoti i ngjallur, Krishti i ngjallur.